kom vendos që sot me i testu. Edhe i kom da në dy grupe të barabarta. Regulat e lojës që të mos javë përsëris me zyshen. Fillimisht, grupi juaj quhet? Hajde, mendoni edhe ju një emër për grupin. Flutrat. Flutrat. Na jemi flutrat. Tigrat. Tigrat. Cili është shteti me numrin më të madh të popullsisë? Kujdes. Nën A, Australia, nën B, Rusia, nën C, Kina, nën D, India. Na. Shteti me më shumë të banorë këto kohët e fundit ka dalë India. E sakt! Tre pik për flutrat! Tre pik për flutrat! Njeri u bën pjesë në ujtoksor, goj rumbullak, gjitar apo ruazor? Burime! Njeri u bën pjesë në gjitar. Po që gjë sakt! Tigrat! Adolf Hitler lindi në Gjermani, Austri, Francë apo Zvicër? Durimi! Grupi Tigrat? Austri, përgjigje sakt! Bravo! Pyetja është, sa yje ka flamuri amerikan? 50, 55, 60 apo 65? Na! Ja. Drini. A bënë në njerë opcionë. Ja, bënë në tonë. Sa yje ka flamuri amerikan? Sa dushme, sa për kiqen? Vishë opcionët dhe të më në njerë. 50, 55, 60 apo 65? 50. 50. Pasa! Jemi! Në cilin vit filloi lufta po arbotrore? Drini. Giza! Mo, jo s'ka mi kalzun dhe, shaj! Po, qështu, okej. 1812. Jo. 1917. Jo. Gjeni, që one gjeni. Përgjigje edha, përgjigja 1917 ishte përgjigja. Përgjigja është e gabuar. Që one gjeni. 1914 dhe rinjëvite 1918. Po, fjallin më lutë me parë në prore. Lula parë Shqipe ishte në qytetin? Giza. Më sojnë toj, e parë Shqipër në qytetin e Korçës, e ke parë Shqipër. Oh my god! Tre pikë për flutrat! Babaj të babës është? Stërgjyshe. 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 Babaj. A je i sigurt? Jo, më sëtë duja e sigur. Stërgjyshe. Stërgjyshe, bro. Po na e tam bro pyqen. Ata që vuajnë nga sëmundje kronike, quhen të sëmur fiktiv, imaginar, provizor, apo të sëmur kronik. Ata janë të sëmur kronik. Njere, unë e këmë qëtore. Flutrat! Kur është themeluar Universiteti i Prishtinës? Gjimi 1974. Jo! Edhe përgjigje? Miro, edhe përgjigje, 1974. Minus 3 pik, Miro, minus 3 pik. 1974. Sa dhe e të fix? Minus 3 pik, 3 pik për ju. Ej!